Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić me rastin e kërkesës së Shteteve të Bashkuara që Prishtina urgjentisht i heq taksat e vendosura ndaj Serbisë ose do të sankcionohen dhe ka theksuar se kur Shtetet e Bashkuara reagojnë fuqishëm dhe demonstrojnë ndikimin e saj do të ketë rezultate. Vučić vuri në dukje duke qenë mysafir në TV Pink se ky është një reagim i fortë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe se Prishtina do të duhet të reagojë. Presidenti serb vuri në dukje se taksat mbi mallrat nga Serbia ndalin dialogun dhe përsëriti se konflikti i ngrirë me Prishtinën është zgjidhja më e keqe e mundshme sepse siç tha ai, kur është fjala për shkrirën do të fundosemi. Vučić shtoi se qytetarët e Serbisë nuk janë mësuar me të vërtetën rreth Kosovës, por ne dëshirojmë të flasim prralla, por ai vuri në dukje se ai nuk është shkrimtar i prallave dhe se puna e tij është reale, serioze dhe përgjegjëse. Ministri i Punës të Jashtme Ivica Dačić thotë se 100% është informacioni i saktë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë kërcënuar Prishtinën me sanksionet nëse qeveria Ramush Haradinaj nuk heq taksen mbi produktet serbe dhe refuzoi të lëshojë një vizë për Haradinaj. Ai tha se qarqet diplomatike mund të dëgjojnë se kryeministri i tanishëm i Kosovës nuk do të jetë në gjendje të udhtojë për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në të ardhmen e afërme, nëse diçka mbetet e njëjtë siç tha është edhe tani. Dačić thotë se reagimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës i dhem Prishtinës për tregon se Washingtoni dëshiron të japë një shans për të arritur një kompromis dhe një marrëveshje të përhershme me Beogradin. Sipas fjalëve të tij, administrata e sotme amerikane mbështet këtë ndryshe nga politikat e disa administratave të mëparshme dhe të presidenteve dhe ky është një ndryshim i madh. Presidentin e Rusisë Vladimir Putin, i cili arrin në Serbi me 17 janar, do të arruajnë mira policë serbë dhe spekulohet se do të angazhohen deri në 7000 njerëz, shkruan Politika. Antarët e Ministrisë së Punës të Mbrendshme do të marrin masat maksimale të sigurisë, të cilat gjithashtu do të çojnë ndryshimin e regjimit të trafikut në disa pjesë të Beogradit. Është shpekuluar gjithashtu se rreth 250 forca speciale, elite ruse dhe siguria personale presidentit rus kanë ardhur në Beograd. Ata kontrollojnë rrugët që Putini dhe vendet e mbledhja që do të lëvizin, sipas gazetës boshtet do të saldohen, gjithashtu në snajperët do të vendosen në kulmet më të larta të ndërtesave në Beograd. Si prokurori i Tribunalit të Hagës, Jeffrey Naiski ishte një pjesë në shkatrimin e provave në lidhje me trafikimin e organeve njerëzore në rastin e shtëpisë së Verdh, për të cilin dikur ka folur dhe ish kryeprokuroria Karla Del Ponte, tha sot avokati Branislav Tapushkovic për Veçene Novosti, në atë kohë mori pjesë në procesin para Tribunalit të Hagës. Nais është duke mbrojtur një nga drejtuesit të ashtuquajtrës UÇK Sami Ljoshtaku, i cili do të paraqitet para prokurorëve të gjykatës speciale për krimet të kësaj organizate terroriste në Hagë me 16 janar. Dëgjimi Rustem Mustafës, një nga ish komandantët e UÇK-s, vazhdojnë sot në Hagë, emri të cilët lidhet me torturën dhe vrasjen e serbëve dhe shqiptarëve jo lojal dhe qitjen e bombës në autobusin Nish Express ku u vran 12 udhëtarë. Gazetari i Prishtinës Vebi Kajtazi beson se presidenti i Kosovës Hashim Thaçi së shpejti do të jetë në Hagë dhe beson se dhomat e posaçme të krimeve të luftës të ashtuquajturës UÇK-s nuk do të kenë kuptim nëse Thaçi nuk paditet. Kajtazi për televizionin Pressing T7 tha se ai pret që Thaçi të udhtojë në Hagë në mars në një seancë. Ai shtoi se mendon se krimet më të mëdha në Kosovë kanë ndodhur pas luftës dhe se Thaçi pritet të merret në pyetje rreth veprimet e shikut shërbimit sekret të UÇK-s dhe strukturave tjera që dolën nga UÇK-ja. Thaçi pritet të intervistohet për vrasjet e veçanta dhe vrasjen në tentativë, si dhe sulmet që kanë ndodhur më shumë që nga konflikti. Në këtë pjesë kontekst, Kajtazi përmend rastin e Gjemail Mustafës, Mail Hajdarit, Gani Gecit, Adem Salihut, Agim Velis, Ejub Visokos, Shaban Mujës dhe Ismet Racit.
Shqipëria po inkurajon arritjen e marrëveshjes përfundimtare në mes Beogradit dhe Prishtinës, pasi ajo do të mundësoj bashkimin e Shqipërisë me Kosovën, tha kryeministri Edi Rama. Në televizionin e Prishtinës, Rama foli për marrëveshjen përfundimtare dhe me këtë rast siç përcjell zëri në internet, tha se qëndrimi i tij se marrëveshja përfundimtare midis Serbisë dhe Kosovës, e cila do të rezultojë me njohjen e Kosovës dhe ndarjen përfundimtare nga historia me Serbinë e njohur dhe garantoi Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian, marrëveshja që dëshiron Shqipëria. Kryetari i Parlamentit Maqedonas, Talat Xhaferi, nënshkroi ligjin për përdorimin e gjuhës dhe duke futur gjuhën shqipe si gjuhë të dytë zyrtare në Maqedoninë Veriore. Zëvendës kryeministri Maqedonas Bojara Osmani njoftoi këtë informacion dhe deklaroi se ligji duhet të publikohet sot në Gazetën Zyrtare. Ligji u miratua për herë të parë qysh në janar të vitit të kaluar dhe me pas opozita me mendikim VMRO DPMN paraqiti disa mire amandamente dhe presidenti Maqedonas Gjorgje Ivanov refuzoi të nënshkruaj ligjin dhe ta kthej atë në sobranje. Në pjesën më të madhe të Serbisë, moti sot do të jetë kryesisht me diell, vetëm në veri dhe në lindje ndonjëherë me borë afat shkurte. Temperatura mëngjesit është nga minus 8 në jug lindje deri në 1, kurse në veri dhe e përditshmja më e lartja nga 3 deri në 9 gradë Celsius.